Shoqata për promovimin e barazisë gjinore me Selinën Shkup në partneritet me Institutin për zhvillim të komunitetit nga Tetova organizuan trajnim një ditor me temë ndjekje zbatimit të obligimeve ligjore të veqeverisjes lokale për promovimin e barazisë gjinore. Trajnimi realizohet në kuadër të projektit të barazi dhe integrim gjinor ndërkufitar, i mbështetur nga Bashkimi Evropian në kuadër të IPA instrumentit për bashkëpunim ndërkufitar ndërmjet Maqedonisë dhe Kosovës. Sipas Sonja Haxhi Nikolov, qëllimi i trajnimit është fuqizimi i kapaciteteve të shoqatave lokale të qytetarëve për ndjekje dhe monitorimi dhe përfaqësimin e integrimit të perspektivës gjinore në politikat lokale, si dhe të përfaqësuesve nga administrata lokale me qëllim që ato të përgjigjen obligimit për planifikim dhe veprim gjinor të vetëdijshëm. Ajo tha se trajnimet njëkohësisht janë në funksion të fuqizimit të bashkëpunimit ndërmjet aktorëve të ndryshëm dhe qasjes së përbashkët në promovimin e barazisë gjinore në bashkësinë vendore. Në trajnim marrin pjesë përfaqësues të shoqatave të qytetarëve dhe aktivistë të tjerë, të cilët dëshirojnë të zgjerojnë njohuritë e tyre nga sfera e barazisë gjinore dhe të drejtave të grave, si dhe përfaqësues të veqeverisjes lokale, nga rajoni i Pologut, si nga Tetova, Gostivari, Vrapçishti, Mavrova dhe Rostusha, Bogovina, Brvenica, Zhelina, Jegunoca dhe Tearca.